600 forca shqiptare janë bërë pjesë e stërvitjes ndërkombëtare Defender Europe 23. NATO ka besuar atyre dhe drejtimin e njërës prej task forcave si tregues besimi për përkushtimin. Prej një jave në Shqipëri po mbahet stërvitja më e madhe ndërkombëtare ushtarake Defender Europe 23. Në drejtimin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, kjo stërvitje ka natyrë mbrojtëse dhe fokusohet në përgatitjen e përbashkët në përgjigje të krizave. Rreth 600 forca operacionale shqiptare janë angazhuar në stërvitjen Defender 2023. Për herë të parë Shqipëria ka marrë drejtimin e një prej task forcave dhe ky është një tregues besimi që NATO ka për përkushtimin dhe profesionalizmin e personelit shqiptar. Ne jemi në pikën kulminante të stërvitjes. Forcat tona janë duke u trajnuar së bashku me armatim dhe teknologji të NATO-s, e cila rrit kapacitetin e tyre luftarak për të qenë një forcë e besueshme dhe gatshme për të përballur me çfarëdo lloj misioni. Pjesë e kësaj stërvitje janë edhe forcat e sigurisë së Kosovës dhe Maqedonisë së Veriut. Ne kemi dëshmuar që nuk kemi vetëm konsumues të sigurisë, duke parë situatën globale dhe luftën Rusi-Ukrainë. Është shumë e rendësishme që të kemi një ndërveprueshmëri mes nesh. Këto ushtrime janë një mundësi e shkëlqyer për anëtarët pjesëmarrës për t'u trajnuar dhe për të përmbushur plotësisht detyrimet e NATO-s. Stërvitjet të tilla nuk janë të lidhura drejt për drejt me situatën aktuale në Evropë, por synojnë të ndërtojnë gatishmëri ushtarake. Ne stërvisim aftësitë brendshme ushtarake të vendeve aleate dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Kjo nuk është e lidhur me ndonjë ngjarje aktuale. Defender 23 teston mundësitë e bashkëpunimit mes vendeve për t'u përgjigjur krizave. Forcat e armatosura shqiptare kanë vënë në dispozicion bazat ushtarake, hapësirat ajrore dhe detare. Stërvitja e përbashkët që realizohet për herë të dytë në Shqipëri do të vazhdojë deri më 2 qershor. Pjesa Defender Europe 23 janë rreth 25.000 trupa nga 26 vende aleate.